Kukjezinti janë përforcuar me tre futbolistëri të cilët zyrtarisht kanë firmosur dhe janë prezentuar me fanelen e shkëndijës, bashk me tre të rinj nga shkolla vetanake nëmri i lojtarve që firmosën kontrata profesionale shkon në gjasht. Bëhet fjal për mbrojtsin 27 vjeqar Elian Franco Parino, mbrojtsin e majt 23 vjeqar Gonzalo Ezakiel Menendez dhe kjendër sulmuesi 22 vjeqar Federico Haberkorn. Parino dhe Menendez janë lidhur me kontrata 2 vjeqare, ndërsa sulmuesi Haberkorn ka firmosur për një vit me opcion zgjatje dhe për një vit tjetër. Estoy bueno, muy contento de haber llegado al club. Jam shumë i gëzuar që kam ardhur këtu. Jam njoftuar me bashkëlojtarët, kam impresione shumë të mira fillestare. Ës një ekip që do të luftoj kampionatin. Presim të jemi në nivel të pritjeve dhe të japim imazh të mirë në klub. Kështu që jam i lumtur që jam këtu. No, la verdad muy contento por esta experiencia, esta posibilidad que me dieron. Në të vërtet, jam shumë i gëzuar për këta eksperiencë dhe këta mundësi që më kanë dhënë. Bashkë me shokët që kemi ardhur nga Argentina, do të mundohemi të arim ditë shka të rëndësishme. Kemi vullnet për këtë. Falenderime klubit dhe të gjithve që na kam pranuar shumë mirë. Presim të realizojmë atë që dëshiron klubi. La rake e riklu, la rake e pasho muj lindo. Mirë, në të vërtet, kishim pritje shumë të bukur në klub, e madhe në këta vend e than shokët, kemi ardhur të lëm një ima të mirë dhe të mundohemi të luaj maksimumin e ndeshjeve dhe të mundohemi të bëj gola atë për të cilën kam ardhur këtu, me zipres të luaj dhe të mundohemi të bëj sa më shumë gola që të mundem. Ndërko shkëndia paralel me përforcimin e skuadrës me futbolist nga jashtë vazhdojnë planin e produktivitetit të talentve të rinjë nga shkolla e futbolit prej ku avansohen gjithmon lojtaret më me perspektivë, Mes fushori 17-djeqar Arbin Zenulaj dhe sulmuesi 17-djeq Shefit Shefiti, së bashku me Enis Fazlagicin, 16-djeq që kishte firmosur më herët, tani më janë pjese ekipit të par me status të profesionistëve.